Pikërisht 15 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Kosovës do të jetë pjesë e diskutimit sot edhe në emisionin publikisht të Blerta Tafanit. Përpjekjet që janë bërë nga lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës e deri në nënshkrimin e shpalljes së pavarësisë së vendit në 17 shkurt të vitit 2008 do të jenë pjesë e diskutimit me panelin e të ftuarve. Por në publikisht sot kemi mundësinë të ndjekim edhe një intervistë ekskluzive me ish-ministrin e jashtëm të Shqipërisë në vitet 2007-2009, zotin Lulzim Basha, për shkrimi i hapave të politikës së Kosovës deri në finalizimin e pavarësisë. Kontributi i qeverisë së Tiranës, por edhe pozicionimi i tij personal ndaj akuzave për përfshirje në raportin e Dick Martit janë disa prej çështjeve që zoti Basha ka sqaruar në intervistën e tij, të cilën ju ftojmë ta ndiqni në pjesën e dytë të emisionit në orën 22 në RTS1.